Sapunët dhe detergjentët janë të formuara nga molekula me një strukturë specifike. Fundet e këtyre molekulave posedojnë ngarkesën elektrike negative. Në këtë mënyrë, fundi negativ i molekulës të sapunit i tërheq molekulat polare të ujit, ndërkohë që pjesa tjetër jo polare e molekulës të sapunit nuk tërheq molekulat e ujit.